Pasojat e pandemisë globale të COVID-19 ndjehen më së shumti në ekonomi dhe ndër më të prekurat janë bizneset, bar, restorante dhe hotele në qytetin e Korçës. Pronarët dhe menaxherët e lokaleve në pazarin e Korçës shprehen se frekuentimet janë shumë të pakta krahasuar me një vit më parë. Ata shprehen se xhiroja është ende shumë larg normalitetit. Le të themi se është një ndryshim shumë i dukshëm. Maji është sezoni që fillon fluksi më i shumë të turistëve. Pra kjo periudhë duket që është shumë nuk ka fare lëvizje turistësh. Janë kryesisht vetëm ata që kanë qenë këtu para pandemisë. Dhe nuk janë larguar ende. Xhiroja po thuaj se ka vajtur në zeroja, me ditë pa shitur. Kjo lidhet dhe me faktin që qytetit i mungojnë turistët vendas dhe do huaj pasi doganat janë të mbyllura, apo edhe mungesa e transportit ndër qytetas. Këtu në pazar, duke qenë zonë turistike, situata në këtë moment është shumë e vështirë. Me krahasim me ç'kemi qenë para Covidit. Transporti publik na penalizon shumë se turist s'kemi, as nga Tirana, as Durrësi. Jo më këta tuajt. Po vazhdove kështu, nuk e dim çfarë mundsi ka qeveria, po normalisht to biznese po bëjnë sforcë sot të pa imagjinueshme. Konfirmimi i rasteve të reja në Korçë ka sjell frikë dhe panik të qytetarëve duke kufizuar edhe daljet nga banesa apo frekuentimet e lokaleve. Ne jemi një biznes i ri. Para pandemis, ishim shumë mirë, si biznes i ri që ishim shumë mirë, por pasi ndodhi pandemia, kemi një rënje goxha të fitimit, sepse njerëzit kanë frikë. Me këto raste të reja që po ndodhin, situata akoma më shumë po shtrëngohet dhe po vështirësohet. Janë të frikësuar, ndjehet një ndjenjë frike, tensioni, tërheqje. Pronarët e këtyre bizneseve shprehen se qeveria duhet të hartojë një paketë të tretë ndihme për bizneset për të ardhur në ndihmë, pasi në këto kushte po shkojnë drejt falimentimit.